Do të flasim për sigurinë rrugore, duke qenë se jemi në janar edhe pse o të bëjmë një lloj analize, një lloj përmbledhjeje se si është ky vit krahasuar me 2022-shin, pse jo dhe me 2021-shin ku fatkeqësisht era e erës, sidomos në muajt e verës, por jo vetëm, ne dëgjojmë për aksidente rrugore fatkeqësisht shpesh erdhe me përfundim fatal. Për këtë arsye, un kam në studio të ftuarin, i cili është ekspert i sigurisë rrugore, Fadil Likaj. Mirëmëngjes, mirë se erdhat. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që jeni këtu. Si ka nisur janari, nëse i referohemi ecurisë në rrugët shqiptare? Për para se të flasim për janarin e 2023-shit, unë do të referohem njërë së statistikave nga 2021-shin, 2022-shin dhe për të kaluar të 2023-shin. Referuar vitit 2022 të cilën neve lam pas, kemi një ullje të numrit aksidenteve duke krahasuar atë me 2021-shin, kur kemi rreth 15.3% aksidente më pak duke krahasuar me vitin 2021-shin. Është e konsiderueshme, është e kënaqshme, por jo aty ku neve pretendoj të jemi duke parë dhe perëndimin për të ofruar një siguri sa më të mirë të qytetarëve në drejtimin e mjeteve sa më të sigurt dhe duke ofruar duke ulur numrin e vdekshmërisë në aksidente rrugore. Ju morët për krahasim perëndimin. Perëndimi ka më pak aksidente, ne më shumë gjithmonë në raport me numrin e popullsisë, rrugëve, infrastrukturës. Pse ndodh që kemi ne kaq shumë aksidente për shkak të infrastrukturës së keqe rrugore, mungesës së një sinjalistikës horizontale apo vertikale, për shkak të pa aftësis për të qenë drejtues të mirë automjetesh, apo jemi shumë të allakatur në timon dhe bëjmë parakalimet gabuara, rrimë telefon, e kemi mendjen të bëjmë biseda e të tjera si këto? Atëherë, në qoftë se ne i referohemi perëndimit gjithmonë, vendet europiane kanë rrugë të sigurta, përgatisin drejtues të mjeteve, i përgatisin në mënyrë tillë që kur dalin në rrugë të kenë sjellje të korrekte dhe sjellje të cilat do të bëjë të mundur dhe mos shkaktimin e këtyre lloj aksidenteve. Por në qoftë se ne flasim për aksidentet, janë tre faktorë të cilët bashkëveprojnë me njëjtin që aksidenti të ndodhë. Është rruga, drejtuesi i mjetit dhe mjetit. Duke referuar 2021-shit në Shqipëri për numrin e aksidenteve, rreth 80.3% e aksidenteve kanë ndodhur për shkak të shkeljeve të rregullat të qarkullimit rrugor nga drejtuesit e mjeteve. Kemi 13.7% të rregullat të shkeljeve të rregullat të qarkullimit rrugor nga këmbësorët për kushtet të pakujdesis dhe të cilat ndodhin për shkaqe të ndryqimit jo të mirë, për shkaqe të cilat lëvizin në nërë që regull në zonat urbane dhe të interurbane, qoftë edhe në ato në rrugët autostrada, dhe rreth 6% të numrit aksidenteve ka ndodhur për shkaqe të forcave madhore. Në qoftë se unë do i referoj se ekspertis sigurisë rrugore problematikave në Shqipëri të cilat neve aktualisht kemi, flasim gjithmonë për rrugët. Rrugët në Shqipëri, duke qenë se të ditë jemi në kushtet e rreshjeve shumë të mëdhaja dhe në organet ligjëzbatuese na bëjnë thirrje që neve të marrim masa që të ecin sa më të ulin shpejtësinë, të ecin sa më të sigurt kështu me radhë. Mirë po, unë i bëj një pyetje ndoshta vetes, ndoshta kolegëve të mi dhe të gjithëve që mua më dëgjojnë, a e kemi krijuar ne kushtet drejtuese të mjeteve për të lëvizur të sigurt? Pra, në qoftë se ne aktualisht bëjmë një inspektim vizual të rrugëve në Shqipëri, ne do shikojmë se kemi shumë prezenca të baseneve ujore. Po pse ndodh kjo? Aktualisht rrugë që të nxjerrin nga rruga kur vjesh. Rruga që të nxjerr nga drejtimi lëvizjes. Po të shikojmë implementimi i rrugëve ose zbatimi i projekteve të cilët është bërë, nuk është bërë sipas kushteve dhe normat të projektimit të standarde kombëtare dhe të ndërkombëtare. Pra, nëse ne do shikojmë aktualisht tek Mali Robi të drejtimi lëvizjes së rrugës nga Kavaja për të ardhur në Durrës, ne do shikojmë që në kushte të cilët ne mund të jemi natë, nuk na vjen si një surprizë një basen ujor, apo edhe për të ardhur në Golem në Plepa, do shikojmë një basen ujor shumë të madh. A mjafton që shteti ose organet ligjëzbatuese të vendosin vetëm një tabel që thot kujdes se këtu ka ujë dhe kjo tabel është pothuajse gjithë vitin. Unë mbaj mend dy vitet e fundit. Po, është dy vitet e fundit në të cilët unë e shikoj të paktën që kur bie rreshje çojmë një tabel e thon opa e ula, pra enti pronaj rrugës thot unë kam marr masa, por nuk mjafton kjo. Enti pronaj rrugës do të marrë masa duke vepruar, duke e ndryshuar këtë lloj segmenti rrugor që në të ardhmen
kurdo që të bie shi të përmasave të mëdhaja, mos të kemi basene ujore të tilla të cilët do sjellin dhe numrin do rriten në numrin e aksidenteve. Pra, un kam qelluar një rast prezent, kam qenë duke lëvizur natën dhe më ka ardhur një surprizë ku s'kam ditur çka kam bërë, thjesht kam parë drejtimin e lëvizjes dhe automjeti tentoi të dilte nga drejtimi i lëvizjes. Pra, jo vetëm drejtues të mjeteve do të marrin masa për uljen e shpejtësisë, sepse edhe numri më të madh aksidenteve mund ta quajmë kemi për shkak të rritjes të shpejtësisë te normat e lëvizjes. Por dhe ende të pronarëve të rrugëve, organe lizbatuese do të marrin masa duke i krijuar kushte për të lëvizur në mënyrë të sigurt. Por ashtu siç ju përmendët të pak më sipër, ishte edhe pjesa e sinjalistikës vertikale dhe apo horizontale. Në shumë segmente rrugore në Shqipëri, unë do shikoja që mungon vizimet horizontale. Vizimet horizontale neve na mbajnë në kursim dhe na mbajnë që të ecim në mënyrë sa më të rregullt. Në qoftë se neve shikojmë natën, madje një segment rrugor i cili është cerrik Kuçov, i cili është e lëviz natën në kushte të ku nuk kemi ndriçim, nuk kemi ndriçim. Dhe të vinë një këthes, të vinë surprizë, nuk ka sinjalistika, sinjalistikat vendosen, mund të hiqen, mund të meren, nuk ka një audit, nuk ka një organ i cili ta mbikëqyrë këtë segment rrugor. Por jo vetëm këtë segment rrugor, për edhe në rrugë interurban kryesore, interurban dytësore, nuk kemi sinjalistika horizontale të cilët të mirëmbahen në mënyrë të rregullt. Pra, organet lizbatuese, shteti jon, investon, ka një buxhet të caktuar për të ribërë ose për të mirëmbajtur këto lloje sinjalistikash. Por aktualisht në Shqipëri jemi në këto kushtesh që shumë segmente rrugore mungon vizimet të cilët neve na mbajnë televizin në mënyrë të drejtë në kursi. Ju si ekspert të sigurisë rrugore, nuk e keni ngritur zërin tek qeveria me të gjitha problematikat dhe shumë të tjera që ne parashtruam tani për t'i kërkuar qeverisë që situata ndryshon vetëm nëse plotësohet këto kritere nga ana juaj, që më pas të filloj puna për ndërgjegjësimin qoftë këmësorëve, qoftë drejtuesve të automjeteve. Ne si ekspert, padyshim jemi të gatshëm të punojmë në qoftë se organet lizbatuese ose qeveria na kërkon një mendim rreth sigurisë rrugore. Shpeshherë po të shikojmë si mua dhe kolegët e tjerë të mi të cilët dalin media, flasin, por në dijenin time nuk e di se na ka thirrë qeveria dhe thot, po, hajdeni, ngrini një strukturë, kryeni audit të gjithë rrugët në Shqipëri dhe në bazë auditimeve të merë masa që të kemi ndryshime, për gjithmonë duke referuar dhe kushteve buxhetore që shteti jon disponon. Por në kushtet të tilla, neve vetëm flasim dhe askush nuk vendos pikën mbi në Shqipëri. E kuptoj. Si pare që të situata, gjatë 2022-shit, po themi, sepse folëm pak për 2021-shin, kanë ndryshime për vitin që lan pas, se 20 ditë kanë kaluar nga fillimi vitit të ri? 2022-shi kemi një ullje të numrit njerëzve ose personat cilë kanë ndruar jetë, janë 117 jetë humbra në krasim me 156 të 2021-shit. Po të shikojmë, pa dyshim është bërë një punë, organe lizbatuese kanë marrë masa, kanë vepruar, po dhe ashtu edhe policia shtetit, e cila së fundmi ka vendosur masa të repta, duke nëzirë patrullat vëndet dhe pavëndet, normalisht jo se i ka nëzirë në kushtet të sigurta, por që është munduar me atë që ata mund të bëjnë. Pra, duke referuar policia shtetit, di që të vendosin ligji me dhunë, por ajo nuk bëhet. Me atë që ata kanë marë përsi për të bëjnë, kanë menduar që nxjerrjen e patrullave, radarët, makinet inteligjente, e kanë stepur pak drejtuese mjete, pra i kanë krijuar frikë. Por neve nuk kemi në kushte që drejtuesi mjetet të qarkulloj me frikë. Neve duhet të kemi kushte lëvizje që qytetarët duhet të ndërgjegjësohen, të kenë një siguri në qarkullim, por duhet të ndërthuren gjithë elementet që drejtuesi mjetet të ndjenë të sigurt, jo vetëm duke krijuar një presion psikologjik më të quaj, por duhet të jenë në kushtet e lishmërisë qytetarët. E krasoj me
muajin janar të 2023-shit, po të shikojmë, kemi muajin janar 2023-shit e fillojmë një numër aksidentesh të vrullshëm, mund ta quajmë zakonisht do kanë qenë në qakun e Dibrës, në Korç. Kemi një numërit, rritjen e numrit aksidenteve duke krahasuar me 2021-shin. Por jemi në kushtet të cilët ne nxjerrim statistika çdo vit, shikojmë dhe në qoftë se organe lizbatuse do të kryej një audit të sakt, pra shikojmë ku, në çfarë segmenti rrugor kemi më shumë aksidente. Dhe në këtë lloj segmenti rrugor, organe lizbatuse duhet të marrin masa. Jo vetëm me polici, sepse këtu në Shqipëri ekziston mentaliteti që ndodhi aksidenti, u piketua si një lëzez, nxirr policin, nxirr makinë inteligjente, nxirr policin duke vendosur radar apo në kthesa apo duke vendosur pas një godinë ose pas një ferre del organi punonjës policisë të hap rrugën dhe në moment që ai thotë të hap rrugën krijon rrit probabilitetin që ndodhi aksidenti. E vërtet. Pra, mendojmë se shteti ose organe lizbatuse do të marrë masa që të krijojnë kushte për qarkullim të sigurt të drejtuesve të mjeteve dhe jo me dhunë. Pasi po të shikojmë në zonat urbane në Shqipëri, shikojmë që këmbësorët e lëvizin në mënyrë të çrregullt. Po jo vetëm në zonat urbane, por edhe në zonat rurale apo në zonat në rrugët, të cilët mund të jemi urban kryesor apo dytësore. Këmbësorët janë të çrregullt. Pse ndodh kjo? A mungon informacioni, pa dyshim që mungon informacioni. Pra, në qofë se unë dëshikoj se eksperti i sigurisë rrugore, dëshikoj që qytetarët e Shqipërisë kanë munges të theksuar të informacionit. Në qofë se ne shikojmë në vëndet ose zonat perëndimore, në shkollat filore, nxënësit kanë një lënd eksakte për sigurinë rrugore. E vërtetë. Dhe në Shqipëri nuk ekziston. Pra në Shqipëri mund të kemi një kapitull shumë të vogël që mësuesit neve na kanë mësuar kur semafori bëhet i kuq, kur bëhet i jeshil dhe veç kaq. Po a mjafton kjo? Këto janë normat bazë minimale. Normat bazë minimale. Dhe unë jam i mendimit se Ministria e Arsimit duhet bashkëpunoj fort me DBSHD-n për të krijuar një lënd eksakte që në mënyrë të tillë që brezat të vinë të marrin një informacion shumë të sigurt për rregullat e qarkullimit rrugor. Dhe ndoshta në shumë aksidente të cilët kemi pasur automjet këmbësor ka ndodhur mosha është mosha nga 40 deri në 60 apo edhe më sipër, të cilët duke lëvizur një automjet drejtues i mjetit të pret rrugën apo kemi automjet këmbësor janë moshat madhore. Dhe këto mosha madhore, unë jam i mendimi sepse ndoshta nuk kanë informacionin e sigurt ku ai duhet qarkulloj, ku ati t'i lejohet apo ku ati nuk i lejohet. E kuptoj. Apo po të shikojmë edhe një aksidente të cilët un kam qenë si ekspert, kemi pasur raste që lëviz gjyshi me gjyshen duke kapur prej dore fëmijë nipin apo mbesën. Pra qarkullojnë aty ku nuk duhet. Dhe këtu kemi një mungesë informacioni. Pra dhe qeveria, shteti jonë, do të marrë masa një duke bashkëpunuar me organe lizbatuse, duke punuar fort, duke vendosur si një lëndë shkollore për brezat e rinj, sepse mirë brezat e vjetër, aq informacioni kishin sipas kushteve ku ata janë rritur, ku janë arsimuar, por të shikojmë për brezat e rinj, në të cilën të marrë masa të rrepta, mund ta quajmë duke vendosur, duke rritur atë pjesën e kulturës. E vërtet është. Ndoshta gjoba mund t'i minimizon të pak si mas disiplinore dhe jo për t'i dëmtuar. Ju përmendët pak njëllat e zeza në përrrugët shqiptare. Ka shumë të tila dhe a është bërë pun për t'i eliminuar nga lista e njëllave të zeza? Si pika kritike ku mund të bëhen aksidente? Njëllat e zeza kemi shumë në Shqipëri, sepse një vend i vogël që të kemi kaq njëllat e zeza është absurde. Pse kemi këto njollat e zeza? Në shumë segmente rrugore, të cilat njollat e zeza, të cilat janë më të mëdhaja, nga Fushkruja në Lezhë, në Fushkruj Milot, kemi Tiranë Durrës, rruga interurbane kryesore Tiranë Durrës, apo Lezhë Shkodër,
apo Elbasan, Peqin, Rogozhin, janë disa segmente rrugore të cilët kemi kryzimin në nivele. Dhe kur kemi kryzimin në nivel, automjetet të cilët i lëvizin në rrugut, e cilë mendoj se ne jemi, kemi të drejt, e kemi rrugun e drejt, dhe kemi prerje ose kalime në nivele ku në shumë segmente rrugore, këto i quajmë sinjale zeza. Organe lizbatuse kanë marë masa, mund të quajmë në thonjza, duke vendosur disa sinjalistika vertikale apo horizontale. Por a mjeftojnë këto? Në momentet e saktuara, drejtues të mjeteve përballen me një kthes e cila ajo të nxjerr totalisht jashtë rrugës. Të cilën mund të jetë kemi edhe në shumë segmente rrugore këtu në Shqipëri, do kemi edhe numrin më të madh aksidenteve. Apo në kushte të tilla që po flasim në Korç, në rrugët e Korçës, është një segment rrugor sapo del nga qyteti Korçës, kryqëzimi i Çifliku mund ta quajmë. Natën ne na vin ku shkëmbehemi me automjetet, neve nuk shikojmë. Dhe thjesht jemi të tipit që të mbaj drejtimin, të dalë ku të dalë, sepse kur automjetet shkëmbehen me njëri tjetrin, neve na humbet shikueshmërinë në drejtimin tonë të lëvizjes. Dhe në kushte të tilla neve jemi të na ruaj Zoti. Pra shteti, në momentet që neve kemi njëllat të zeza, do të marim masa, apo organe lizbatuse, në që se flasë shtetin, gjithmonë flasë për organe lizbatuse, do të marim masa, duke krijuar edhe ndryqimin artificial, në momentet që ne kemi numër të madh aksidentës në zonat e saktuara. Në që se flasim për ndryqimin natural, për njëllat e zeza, ku kemi numër të aksidentëve nga këmbësorët, shteti ose organe lizbatuse, do të marim masa duke krijuar mbi kalime apo nën kalime, si për automjetet, apo edhe për këmbësorët. Këto janë problematikat që mund t'i quajmë për njollat e zeza, por nuk mjafton vetëm kaq. Asnjëherë nuk mjafton vetëm kaq. Duhet që të merret mendimi ekspertëve. Patjetër. Duhet merret mendimi ekspertëve, sepse ata, vetëm ata mund të japin mendime të sigurta. Dhe mendimi ekspertëve nuk duhet jetë individual. Sepse në zonat të saktuara, po flasim në qoftë se ne organe lizbatuse do marrim masa për një njollë të zezë, nuk mjafton vetëm një ekspert që të vëjë të bëjë auditin e kësaj rruge dhe të marrë masa, do vendosë sinjalistikë vertikale e horizontale. Duhet krijohet një bord, se cili të japi mendimin e vet, dhe më pas të nxjerrin disa konkluzione dhe më pas të shikohet mundësia e investimit, buxheti me kushtet e sigurisë rrugore. Kur ne mund të krijojmë dhe kështu ne mund të eliminojmë teorikisht në një farë mase të kënaqshme këto njollat e zeza. Por që aktualisht në Shqipëri mendoj se nuk jemi në kushtet të tilla. Ju përmendët pak më sipër edhe pjesën e drejtuesve të mjeteve, ose përgatitjen e drejtuesve të ri të mjeteve. Në qoftë se ne do shikojmë, në qoftë se marrim një autoshkollë, sa kohë i duhet një autoshkollë për të nxjerrë një drejtues mjete të rinj? Pjesa teorike dhe pjesa praktike. Duke parë edhe situatën në cilën ndodhemi, pjesa teorike, në qoftë se ne do krye një audit të befasishëm në këto autoshkolla, kur trajtohet pjesa teorike, në qoftë se autoshkolla do kenë në organigramën të regjistruar 20 praktikantë ose nxënës, mund t'i quajmë, në qoftë se ne mund të shkojmë, ne mund të gjejmë maksimumi 2-3. Nuk shkojnë asnjëherë në teori. Sepse e dinë që në fund fare do e marrin. Se si do e marrin, ata e dinë. Apo kur shkojmë, unë kur kam marrë lejen e drejtimit, sa po kam mbushur 18 vjeç, e kam djekur rregullisht pjesën teorike, nuk shikoja dhe u mua më dukesh vetja sikur nisha duke bërë diçka normale. Po. Kur neve kemi shkuar për të dhënë praktikën, pjesën praktike, shikoja fytyra të cilët nuk i kisha parë si herë.
vinin vetëm ato ditët që... Vetëm ato ditët, si edhe mundësisht vinin në ditët, të pak të si më karasisur mua shumë vite për para kur ka marrë patentën, vinin në ditët kur do mësohej, ose ecja në pjerësi, në momentin kur ndajen marshat për të mosu fikur makina, ose në momentin e parkimit, sepse ishte një nga kleçkat po themi më të vështira për të parkuar makina. Pak të në kështu më ka ndodhur mua kur unë kam bërë kursin tim të patentës. Dhe padyshim, padyshim, dhe është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq sepse ne flasim, ne kam fajin rrugët, ne kam fajin punojnë se policisë shtetit. Po më fal, ne e kemi duhet e ezaurojnë që në burim këtë pjesë. Po. Duhet kontrol edhe reptësie madhe. Duhet kontrol reptësie madhe, sepse në qofë se ne mundohem ta minimizojnë që në burim, dhe është shumë neve na bëjmë pyetje. Po mirë, por në qofë se ata do kryenë në mirë të kaq të reptë, kështu me radhë. Ju do ulni numër aksidenteve? Sigurisht. Po padyshim. Patjetër, po, dalin njerëz më të përgatitur. Dalin mes njerëz më të përgatitur, njerëz të cilët vlerësojnë sa më shumë rrisjet në rrugë, apo njerëz të cilët thonë shumë drejtues të rit mjeteve e mësojnë automjet që do të drejtojnë mjetet në rrugë rurale apo me prindrit e vet dhe mendojnë se e kanë arritur. Por nuk kanë para asgjë. Eksperjenca është tjetër, është tjetër gjë. Shteti do të marrë masa vërtet të në dhënien e lejeve të drejtimit. Nuk do t'i shikoj çik me kujdes të punë sepse unë s'po vë gisht e kë ka faj njëri apo tjetri, po vërtet është bërë për të ardhur keq, apo nëse neve shikojmë dhe komisionerët në praktikën. Janë tendencioz. Ndoshta zota thoja, por po e them, por janë tendencioz. Duke kanalizuar situatat në të mirë të vetes, në mënyrë personale, ndoshta edhe për të fituar disa momente jo të mira për qytetarët. E kuptoj. Po, kështu që do të marrim masa për të krijuar drejtues të ri të mjeteve të kenë mundësi që kur të përballen me rreziqet, të marrin masa të sigurta. Në mënyrë që të shkaktojnë pasojë fatale. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio. Faleminderit. Faleminderit për opinionet që ndatë me herët MCN dhe ju uroj ditë të mbarë. Faleminderit nga ne, punë të mbarë.